Let us listen to Kleshta Chehaja from Kosovo. Kleshta Chehaja, Kosovo. Please welcome Kleshta Chehaja. Kleshta Chehaja from Kosovo gained first place. The vote of the international jury goes to Kosovo. Kleshta Chehaja. First place and the award in the amount of 300 euros goes to... Kleshta Chehaja from Kosovo! Congratulations! Unë jam Kleshta Chehaja, I kam 5 vjet, mbi fletën e bardhë, hora ngjyrë të kuqe, dy mora i vizatova, të bukra si burbuqe. Pika pika në fytyr, bishtaleca zvar. Pip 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 pip, çorap gjata në aventura nena tën. Pip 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 pip, floka rota e gëzuar është. Kjo është Kleshta, është Kleshta Chehaja e cila vetë na këndoi këngën Viktoria. Përndryshe është 5 vjeçare edhe... Yeah.